Presidenti i Republikës Bamir Topi bën apel për zgjedhje të lira dhe të qeta, vetëm 12 ditë nga mbajtja e zgjedhjeve parlamentare të cilat pritet të jenë dhe një test për integrimin e vendit. Kreu i shtetit Topi i ftoi gratë që të japin kontributin e tyre në funksion të ekuilibrave në zgjedhje, pasi ato janë mesazheret më të mira për shoqërinë shqiptare. Shoqëria shqiptare ka shumë nevojë që zgjedhjet e datës 28 të zhvillohen vërtet të lira, të zhvillohen në një klimë të qetë, të largohen në mënyrë definitive episodeve violente që ndodhin diku dhe që duhet dënohen nga të gjithë, dhe me të gjitha të tregojmë që zgjedhjet e datës 28 do të jenë një arritje e rëndësishme për Shqipërinë, mbas së cilës rruga drejt Bashkimit Evropian pa diskutim, që nuk do të jetë një rrugë ngushtë, nuk do të jetë një rrugë me kthesa, po do të jetë një bulevard i gjerë. Mesazhe të qarta për politikën shqiptare ka përcjellë ambasadori OSBE-s Robert Bosch. Gjatë një ceremonie të diplomimit të 50 grave të trajnuara gjatë projektit për pjesëmarrjen e grave në procesin zgjedhor 2009, Bosch ka kërkuar se zgjedhjet e ardhshme duhet të arrijnë standardet e kërkuara. Në kuadër të vendimit të dieshëm për të shtyrë afatin e aplikimit për kartat, unë u bëj thirrje qytetarëve që nuk zotrojnë një letër njoftim të vlefshëm të shkojnë dhe të aplikojnë, dhe gjithë atyre që kanë aplikuar të shkojnë dhe të tërheqin kartat e tyre. Nuk ka kohë për të humbur.